Po, që ashtu është. Po, prende do t'ja vdit filerën, e kësam shumë. Me siguri kjo dhe histori që të reguve, nona ju të e mbanë mend halo ma dhimshëm, sepse ndryshe ti si fëmije ke përjetu, ndryshe ajo ka pos. Ajo është. E kështu që e përgëzoj për këtë guximin. Që shtu një fjallë, nona të tjerë djekët për evladë, më të me që këmë pas shumë, po mene, shumë dëdhi këmë pas, po mene, unë shumë shpesh që thamë dhe shokë. Për ndryshe, këtë këndjesina dhe dashuris, këtë këndjesin për ndimuar, se do mos personat që kanë kontribu, lufta si me ka, sepse mbanë shumë men nga femiria, vështirësi, hjeka që themi ne, që ka përjetu familja ju, të madje ka qenë edhe një rast që e këtë regu edhe në media, ku policia kanë pas me të marë, se si ka qenë, ku të ka shpëtu nona jote. Me nona, nona më ka shpëtu, po. Ashtë... Unë nuk e pash nënën një kohë të gjatë, se unë 14 vjetë që ashtu dhe me thonë luftë, mas ne më ra me përjetu shumë, krisma, sene, më karo bomja për para, më karo të fikë të gjithë qka, po më nëjë kështu hjeka me të vërtit që nuk më një harën, edhe nuk i kujtej shumë shpesh të thënë drejten, edhe mu më malli për nënën shumë. Edhe pja baj babit thash, unë du me shku se srisha me babin shumë, me thonë drejt, se ai në kryu në stop që ka qenë edhe unë jëmë konë në djallë që ku mes shumë në gjatë kohës luftës, për mëne pejnë një mali, një mali tjetër edhe e ku më doshtë atë aktivitet, për mëne. Edhe shkova une, të nona, se nona e të ikë në drenas. Po flasim për vitet e 90-te? 99-te në shkova. 99-te? Po, 99-te, po. Edhe shkova se nona e të ikë në drenas me gjyshen, fëmija e agjës e në natë meshku që ka ishëm ishëm në malë kejtë. Edhe shkova, i thëjshëm shpija e re, shpija e vjetër, edhe shkova nona të shpija e vjetër ato, i shkom veç vetë, a, oke, u gëzu e sanë, nejse, sa kish pas bo bukë me hongër e sanë, edhe ku më njën ku i shi kur jenë hi, ku jenë hi dy paramilitarë. Edhe ma ba nona ku djoli jam, tha që i shqillove. Edhe unë e gjithë një pantolla të ushtrisë ku majtë. Edhe thashtë ku që shqillove këto? Edhe thashtë, su dhe erë, që me bo? Ne e se e di që e kumë hjek atë jaknën, që e kumë pas me ambleme, me krejtë. E kumë hjek, edhe jenë hi tapë ndërë, edhe ju më ngri. Për nona është e Vrellës, është një fshatë Vrellë të aeroporti i Prishtinës, edhe ai fshat ka qenë, nuk e di, kanë qenë 4-5 familje shqiptare, të dojtemi, gjithë kanë qenë shki. Edhe nona për fatë mirë, gjuhën e ka ditë shumë mirë. Edhe tash mu në kopi njoni, kneni, njoni knena. Nona knena, ata ka nena. Tash kjo folke në gjuhën serbe, edhe se këmë ditë gjuhën serbe, edhe sot se di, se sanë që më ka pëlqyë kur. Edhe së më ka pëlqyë kur si gjuhë, nuk e di, më ka do gjithë gjuhë e vrashtë. Ndo shtap se aje uniforme në kanë. Edhe... Pum ka për nona, ka e nona, bërtit. Në adhen, u konë djenë diqka që nuk e di ku kësha përfundu në mas atuhet, mës me pas ka nona. Edhe u konë një emocion që ta thëmë drejten, me se pafra kërkan, që shtu. Tani e veta nona qka i thea, qka u boa, qka më shuna, pëse më shuna. Se a i dul ljone e se këta polisë serbe kam pas, ose ushtarët, pra militarët e kam pas, njau ko i kesh njau i mirë. E kanë lujt atë rolin dhe me. Adin në rolin e kanë lujt, po menej dhe me kështë qërë. Edhe di që në fund të mëshoj, ma dha një shumë. Qa i kishtë tonë nona, asë të kujtu? I ka thonë, burin nuk jetën këtu, unë jetë e veç me djallë, është jashtë, sanë, si kur nona, që u dasht me improvizu, me gënjesht laj sanë, për arsye, se isha në rezikone. Edhe, ato asë këm kajtë, për shamull, asë sonë që këm... Je shoku, në një fa. U koni farloj shoku, se nuk e këm ditë ku ka me përfundu, duke pas parasysh që Fërënikejlin e kemi pas shumë ofër, edhe kanë ndjek shumë njerëz, për shamull, që ashtu thuhet. Në përfurra e sene, edhe ku me ditë ku kishme qenë përfundime, kështu që ndaj prendve jem borzhlet, edhe nëse nuk ka shkë rast, po të prend janë sakrifikuar, si do mos nonat.
Nonat janë heroina të krejtëve. Po. Po pa përkrajën e babave. Po, që ashtu është. Po, prende do të mjaftë ditë vlerën nga kësa më shumë. Me siguri kjo dhe histori që e tregove, nona ju të mbanë mend, halo ma dhimshëm, sepse ndryshe ti si fëmijë e ke përjetuar, ndryshe po, ajo ka pos. Ajo është... Kështu që e përgëzoj për këtë guximin. Që shtoj një fjallë, nona dy herë djeget për evlada, dhe më edhe kështu që... Kum pas shumë, po mene, shumë dodi, kum pas, po mene, une shumë shpesh që thamë dhe shokve, mëse pas të kërkush atë jetë që kemi përjetu, atë rini që kemi pas na. Kur i shosat me rinin, i kanë gjitha.